Nëse në rastin për ardhës folëm për sakrificat e një nëne, dhe gjithmonë në mentalitetin ton vjen në faj burrat për papërgjegjshmërinë e tyre shpeshherë ndaj fëmijëve, por nuk është kështu. Ka dhe një rast që do të na sjellë Veri tani. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Si jeni? Mirë, faleminderit. Urdhroni. Zgjedhje publike. Nga Veriu do shkojmë në jug. Po tani. Kishim një rast nga Veriu më parë, tani na vjen jugu, Korça. Po. Si jeni? Mirë, faleminderit. Edhe ti nuk e patur një jetë të lehtë, të vështirë e ke patur, madje shumë të vështirë, të zhdashur të bësh edhe babain dhe nënën. Apo jo? Janë shumë gjëra ardhit që jeta të përplas. Çfarë ndodhi me familjen tënde? Unë dua edhe një dy muaj dhe bëhem 60 vjetë, jam martuar në 89-ën. Sa vjetë që ishe? Kam qenë dyku 28 vjetë. Me dashuri? Jo, ishë këshu një njohje nga motra, ishe martuar në dhe fshatë ku kam marun. Si shkoj martesa? Po, fillimisht shkoj mirë. Pasaj u lindë djali madh, unë kisha dhe nënën edhe babajnë bashkë. Në 97-ën, babajnë ndrojit, dhe mbetëm unë ish bashkëshortja djali dhe nëna, që sot e kam 98 vjetë. Ta kesh me jetë? E kam, faleminderit, e përshëndes, është një nën e vogël në trup, po ka një shpirt të madh. Mbas vdekjes së babait, nuk e di, filluan sa probleme, mos marrveshje kështu. Tani me që bashkëshorti as është prezente, unë duhet ta mbaj në përgoj. Jo, ishte kështu, ishte ashtu. Qartë. Kanë qenë dhe e vlerësoj shumë këtë. Dofta dhe fajim, se duhet marrë, se vetëm një person se ka atë. Kaluam sa peripecira të vogla, pasaj filluan ushtuan, patëm një distancim pak ko, e provuam prapë. Nuk funksionoj? Jo, në basë saj u lindë djali vogël, që unë e kam ftuar sot, kaluam prapë momente edhe të mira, po nuk e di, ishin gjëra shumë të vogla, mos marrveshje njëri me tjetrin. Që u çuan në ndarje? Prandaj vazhduan pak më shumë, po gjëja si thon, po ftoi një herë nuk ngrohet më. Nga të dyja krahat, jo vetëm nga mua. Qartë. Po është shumë e vështirë pasaj gjëja kështu. Edhe ne në basë edhe ka të bëjë dhe kjo e arsimit, do me ne në atë kohë që jemi rridhur, nuk lëshon rrasë kush pe, pak në shumë. Më trego pak të lutem, sa vjetë që ishim fëmijet kur më datë ju? Të madhin e kam pasur rreth 6 vjetë, të voglin e kam pasur 3 vjetë, këshu se këshu lëvizin me adhëm. Dhe fëmijet i rritë e ti? Vajtëm në gjyqë, unë i kam kërkuar të mos ndashe, po u vendoshë i mendimit në gjyqi isha që fëmijët të mos ndashin me njeri titri. Pra u ti mirë të njeri ose tjetra? E ti mirë të mos duanin, të duanin për një nga prindi, për mos duanin vla me vla përshem. Qarë? Edhe nga ana ekonomike ishë bëshore dhe thime, ndoshta nuk një e martha apo të dyjo. Unë si isha dhe akord, dhe imbajtë atë dy unë. Në atë kohë kam punuar në një, këshu, si më dhe the, mëroje, në shëgjëri private, në dhe. Dhe imbajtë atë dy fëmijë unë, më kanë ndihmuar edhe nëna, shumë. Fëmijë të vegjël fare, i ke rritur ti? I kam rritur, edhe sot po të ma kërkojnë, unë ja u bëja të shërbimë. Jam i lidhur shumë.
Edhe në atë kohë kur ishim bashkë, isha shumë i lidhur sa nuk i linja dot një natë, për shembull, jashtë shtëpisë. Aq i lidhur kanë. Po pse nuk u martove prap? Kjo ka një përgjigje, unë e kam menduar shumë, pse edhe vetë isha i ri, po nuk doja që, si të thonë, do tha, mund të digjesha prapë, e kisha marrë pak edhe si me frikë, se do vinja nga puna, do gjenja një fëmi duke qarë, mund t'ishte faj fëmijës, po do thoshin ma bëri kjo. Prapë, do më lindhe në një kështu më vështirësie dhe kisha frikë se më të ndosë e njëjtë gjë. Kështu që vendosa që as kujtë nuk e kanë të reguar, vendosa me vetën time që derisa unë të vendosë dhe të vogli, nuk do martohen. Tani ke vendosur të martohen? Po, tani të shojmë, nuk e di. Djalin e kam dije shpalli martesën se është për ti kur bile ikën dhe u kthyen. Unë kam shkojtur më për para, po nuk u arritha dot që të realizoshe. I kam të dy, njërin e kam në Durrës, është i martuar, ka një çumë, që unë e përshëndes dhe dua shumë. Është lufti e dardhit. Si atë del një baba, një baba i vetëm, si atë del që të rrisi dy djemë? Do shta e kanë të vështira gratë të rritin fëmijë pa praninë e burit, po shumë e vështirë të rritësh fëmijë pa praninë e nënës. Si është në verë, më të rego pak? Nuk e dy, e menja të voglin e menja në punë. Këtë madhin një alinja nënës. Vinja shpet nga puna, i sonja në njerin se fillovi, madhi fillovi shkollë, ky tjetër vinde në Kopësh. Njerëzit e punës më kanë dhentur shumë afër. Shumë afër. Më kanë ndihmuar. Nana po, motra, kam dy motra edhe një vëlla. Po, shumë sakrifice madhe. Unë arrinja gjëra thi që i lanja plaskat me dorë, të fëmijëve, që të mos e lodhja nëna shumë, ajo më shikon të edhe bënd të punët, pa ardhur unë, që unë mos losha. I laje ish plaje ti? Po, është e përtit. Po për të gatuar? Për të gatuar, më ka dhe ndim se unë, kur bëra ushtrinë, bëra një kurs guzinjerë në atë ko, dhe them, për ato pregatitjet në shpi, edhe sot më vjenë, shumë ndori, shpëm gatuare, pra thonë. Pra ti gatuaje, laje, shpënaje, që qurnat t'i gjenit gjitha gjërat gati? I them me bindje që i e kuros nja, pa i qënja në shkollë. Kur benin mbledhin e prindrëve, i thoshte mësusi, zëshe, adhe dhe juve nena shikojni, ky është vetë dhe shkosi i silë. Pasaj kaluan kohët, fëmi i dhuritën, këj madhi mësonte, edhe ju afrova qytetit me qëllim që djalit bënte shkollën në Korçë. Edhe mora një palë shpi, edhe punën e kisha aty. Cili është motivi që ka ardhur sot? Sot është motivi se tani këta u... Si të suashu regulluan, dhe këj i dyti, si shtash, u martua, u celebrua. Dhe tani ata janë të lidhë shumë me mua, të mërë nuk ka, mund të theme orë pa komunikuar me mua. Kanë merak. Dhe duha të ju them që ata të shikojnë punën e tyre, të jenë të lumtur, si që jam unë i lumtur për ata, që arrita që mund të them që 90%
detyrën time them se e kam kryer, po s'do të thotë që unë nuk do jem afër atyre sa të jenë gjallë. Po të mos ma kenë me rakun, se unë shqyqyrë Zotit gëzoj një shëndet të mirë, jam akoma i aftë për punë, edhe sa të kemë dhe në nën gjallon, që nga jo shpi nuk lëbis, nuk janë dane në sas njërë, dhe sa të tjetë ajo gjallë, me gjithë ajo, ju se me bindjet plot që ajo në shërbeneve. Asaj po i kërkove një gjatë i thuash, nëna, ku është kjo? Pritë se vetë e marun. Në të moshë që është. Po djali si i ka emrin i dyti? Ky e ka Martin. Dhe nesër ai do të kthehet në Norvegji aty ku jeton. Nesër ikën nusja. Po Martini kur do iki? Martini tash i kanë shpën gjërat në avokatin, në ashtu. Kur thonë që për një 20 ditë ku të vijë përgjigja, që do shkoj edhe aju në bas asaj, po. Unë duha të thejmë që a tha të jenë të lumëtur, si që më lumëturuan mua. Nuk e di a tha do të akenë, sidomos Martini do akenë pak vështirë për mua. E di, jam e bindur. Dhe ti ke merakun e tyra, ta kanë merakun të ti ke merakun e tyra. Unë e kam shumë merakun. A i ka qënë një djalë impulsiv edhe është vërtet një shumë, po deri thani, ardit, nuk e di që të më këtë dhe një njeri në rrugë, të më thotë që djali jotë, ose dim të tentë këshu. Atere, sot shpresojmë që të kemi Martinin, ne ja kemi njësur mesajin dhe le të ndjekim pa. Kristina dhe Martini, çifti të cili do t'i dërgoj mesazhin tani, janë në Shqipëri edhe për pak ditë. Aktualisht ata ndodhen në një kafene këtu në qendrën e Korçës, ndaj po nisem më një herë të takoj me shpresën se do ta mirpresim ftesën për të ardhur në program, dhe pse jo, të marrin edhe një kujtim të bukur me vete. Përshëndetje. Më falni për shqetësimin. A mund të ulem dhe unë këtu me ju? Po unë. Po marri ka një. Si jene? Me i fëndëm dhe. Si kalone? Me i fëndëm. Atëherë, unë qëve me Nea dhe ti nga Dela Shqiptare nga televizioni Klan. Ka marrë këtu për Martinin dhe Kristinën. E keni ndjekur rubrikën, ka një mesazh për ti? Kemi ndjekur. Me qenë se keni ndjekur, atëherë e dini se për çfarë bëhet fjalë. Në telefonin tuaj ndodhet një mesazh. A mund ta lexojmë? Dashur Martin dhe Kristina, të djelen një në sotë dhe programi Dela Shqiptare, ka një mesazh për ju, Ardit. Se di, va, do da me dojnë. Të kuptoj shumë mirë se i ke rritur me vështirësi, i ke rritur vetëm. Ardit këj me beri një aksident. Unë nuk e kam ashu. Vjetë në shkurt. E kam fillur gjendë nga Korça në Tiranë. Kishe një frakturë këtu. Në kokë e ka shenjë. Si pas doktore ka shpëtuar për 100 flokë. E ka mbajtur 4 orë kokë në dorë. I kam dendur 13 ditë. A i flinë e krevatë, unë flinë në plakat në spital. Jam punë të Zotit. Që bërim rekullin. Jo, jam shumë i lundur që arritha në këtë ditë që
Po dhe nusën e kishte si drita, në një buzë qeshje të ëmbël. Unë jam shumë i lumtur. Jam... Ftesa ishte për të dy dhe ne nuk e dim nëse na kanë ardhur të dy apo vetëm Martini, do të na e thotë Nea. Ardit, në studio sot ka ardhur Martini, por edhe Kristina. Po i ftoj. Mirë se erdhën. Si jeni mirë? Urdroni, urdroni. Sa ditë keni në Shqipëri? Po bëjmë afërsisht 2 javë. 2 javë. Sa kohë keni qenë në Norvegji? Dhe 3 muaj. Dhe sa unë kam qenë, jam rritur ande. Ti e rritur? Po. Ti nga e me origjinë? Korça. Nga Korça. Sa vjeç ke ikur atje? Afërsisht 3 vjeç. Ha. Kur, po. Pra nga 3 vjeç, deri më sot ke jetuar atje? Po. Po sa mirë që e fletë Shqipe. Faleminderit. Ha? Flisni në shtëpi Shqip? Po. Me prindrit? Po. Tjeton me prindrit? Po. Po ku e gjete këtë djalë? Na bashkoj fati. Kush ka ardhur sot në program? Valla kemi plot ide, po... A? Në ai që kisha që mund të ishte me zhbetuar që nuk është ai, kështu që se dim. Kush është ai? Dhe që mund të ishte babaj ose vllaj. Po. Kush është vllaj? Është në Durrës. A jeton në Durrës? Po, jeton në Durrës. Edhe tu betua, tha nuk jam unë. Po, të dy janë betuar. Edhe babi u betua. Edhe babi. Edhe babi tha nuk jam unë. Po ajo? Ajo? Ha. Ska. Ska, ja ke treguar Kristinës të gjitha. Po, po, normal. I di Kristina. Po, atë ja ke treguar. Ta shofin. Se ti ke bërë dhe celebrimin tani. Ska të bëj fatë. Si ska të bëj, po për atë ka ardhur, thot ka bërë celebrimin. Si do ta zgjidhim, pra ndaj dhe të kaftuar me Kristina. Unë jam e këtë. Ti e me Kristinën tani. Nuk ka shans tjetër. Asi bëjmë fjallë. Nuk e shans tjetër. Më vjen keq. Do të shikosh apo ti ki fanë? Ta shikojmë bërë. Do të shikosh? Kena, jore. Kena kosh për këtë sërpritë. Po mirë, le të shojmë së bashku. Kristina me vrapi ja dha puthjen se po bëjnë gati për luft. Unë e thira këtu sot për të dhenë një në fillim fare të japë një bekim që këta të trashëgojnë. Faleminderit. Të jenë të lumtur kudo që të shkojnë. Dua të ju them dhe një këshill të respektojnë njëri tjetrin si Martini Kristinën dhe Kristina Martinin, sa të jenë gjallë. Të kenë mundësi të punojnë me ndërë, të rritin do shta dy ose... Mos jau të sakto tani, mos të rrideri këtu. Ata e din veta dhe punë, po unë dua që këta të jenë të lumëtur, bashkë me familjen që do krijojnë. Unë, thash, jam vërtet në gjendit mirë shëndetësore, mua dhe mos ma kenë me rakun. Kur thua në gjendit mirë shëndetësore, mos të ka shkuar mëndja të krijosh edhe ti në një familje? Po edhe ku i djetë. Shushë... Do t'ja prezentosht tani Martinin, se kjo ishte surpriza që... Jo, s'kam akoma, po... Tatë... Po e gjeta pa miratimin e Martinit, jo një.
Martin, babi ta dha bekimin, ti do e japësh? Po baba e ka parë ditën e diellin përpara se mua kështu. Do më vi një qik kur të ikin, si do për Martinin, që po e po, po tani do më vi keq më shumë për Kristinën. Ne pak kohë kanë ndenë me ne, po është përshtatur shumë. Unë do t'i urojnja në rrugë të mbarë, edhe bashkim sa më shpet me Martini, sa më shpet t'i edhe mundur. Si doja bësh tani që do t'i ki Martini? Nuk e di, e di që lot do më dalin, po janë lot gëzimi. Jam vërtet shumë i lumtur për këta dy. Martin, cili është meraku i të për babi? Do jetë kur vetë. Tre muaj këtu, tre muaj atje, do e gjemi në zidhje. Do vishti këtu? Do e marim dhe babin ande. Enveri, e gati të shkosh në Norvegji? Jo, unë do vej dhe këshu për ti parë, por nuk... Jo se zdo gjej ambient të mirë, jam i bindur, por... Në të themë sinqerisht me Shqiprinë dhe me Korçën asë gjë nuk dhe ndrojnë. Me di shumë mirë, me kam dhe fosu. Por nuk i djetë asë njerë, ti anglisht di? Jo, jo, se po mendoja kur të dilje shëtiti aty në park, mos takoje në një pak anglisht. Po, isha va mësoj. A, motiv shumë i fort për të mësuar anglishte. Në Enver mund të takosh djalin me nusën. Me ke bësh të matën. Unë ju uroj rrugë të mbarë, da kaloni sa më mirë, të uroj gjithë të mirat, faleminderit që na erdhe dhe kush dëshiron që të na vi, ju e keni kontaktin tonë, 068-22-00-004, një mesaj largë jemi, sepse ka një mesaj për ty, që të na vish këtu dhe të ndajmë gëzimin bashkë, publicitet. Miru pavshim! Miru pavshim! Miru pavshim! Gjithë të mirat!